Kur kanë ardhë, makinën Range Rover u kanë të vozit Granit Plava. Përshëndetje. Po. Me sa muj e di une, Cila është, po, Granit po ju ndëgjojmë? Me sa muj e di une, shtëpia ku ku mor kerrin me renta, është me kamera. Po, no. Atë person nuk e shoh këtu, nuk është. Atë person nuk e shihni. Aurel Pajaziti. A ju kujtohet çka ju ka pyet policia dhe çka jeni përgjigjur? A ju kujtohet? Përgjigja është po. Se kam shumë me qëra. Kujt ja keni dhënë me qira këtë vetur? Atë kujtohet? Kur ja ke dhënë? 27 nëntor 2023. Dhe sa e ka pas në mbajtje, në posedim? 29. Me 29 në ora sa e ka kthy? Me datën 29 në ora 2 e ka kthy, mbas një ore në ora 3 e ka marrë prapë. Që se kam njoft, makina që ka ardhur ka qenë tip Range Rover. Me kë ka ardhur me marrë ta marrë? Range Roveri çfarë ngjyre kishte? Hiri. Atë Range Roveri, a Graniti apo ai personi tjetër të cilin nuk e ke njoft? Kur kanë ardhur, makinën Range Rover u kanë të vozit Granit Plava. Pastaj pasi ka marrë makinën Seat Exeo, personi që ka qenë pasagjer ka vozit makinën tip Range Rover. A e dini cili person ka qenë atë ditë me Granit Plavën? Nuk e njoh, as nuk e di kush është. Atë person e kam po, prapë është i panjohur, nuk e mbaj mend. Nuk e njoh. Ndoshta e njoh, si fytyrë më kujtohet, e njoh. A mundeni më kthy ka solla? Ka vozitur a ditë veturën Range Rover? A është në solla apo jo? Përshëndetje. Po. Me sa muj e di une, Cila është, po, Granit po ju ndëgjojmë? Me sa muj e di une, shtëpia ku ku mor kerrin me renta, është me kamera, dhe shihet qartas me kënd jam kon. Jo, unë veç po bëj pyetjen këtij na. Lejohet që dëshmitori të kthehet nga të pranishmit në sallë, pasi që dëshmitori tha mund ta njoh, ndoshta mund ta njoh personin që ka qenë me veturën, që ka vozit veturën Range Rover. Mundesh mu kthy mbrapa edhe me shiku apo e sheh në sallë personin që ka qenë duke vozitur veturën Range Rover, pasi e ka marrë Graniti veturën Seat. Mundesh mu kthy mbrapa edhe me pa nëse po e sheh personin a është në këtë sallë. Shiqo krejt sallën, edhe avokat apo ulesh, m'ja leju pamjen edhe nga mbrapa teje. Po, no. Atë person nuk e shoh këtu, nuk është. Atë person nuk e shihni. Po, dëshmitar? Granit Plava ka marrë vetëm me datën 27, e ka kthy me datën 29, prapë njëjtën ditë e ka marrë prapë, ma herë nuk kujtohet që ka marrë. Atë ditë kur ka qenë Graniti me marrë makinën, ai veç më ka thonë vyn makina me shku deri në aeroport, me marrë dikon. Po ashtu, këtu hyp makinë Graniti, ka thonë që duhet me majt familjen. Po duhet me majt familjen.